Ndim. Maja thyen derën dhe futet duke u lëritur në shtëpi. Publikohet videoja. Publikohet video që po qarkullon në konfliktin mes këngëtares Maja dhe bashkëshortit të saj Arben Shajupi, për shkak është bërndarja e pasurisë dhe kujdestaria e fëmijës. Në videon e publikuar, dallohet bashkëshorti Majas teksa filmon dhe paralajmëron atë që të largohet nga banesa pasi pretendon se është në shkelje të ligjit dhe me urdhër mbrojtje. Burri i saj arkitekt pretendon se dy vilat janë në bashkëpronësi dhe duhet të përpjestohen, ndërsa këngëtarja muzikës popullore pretendon se të dyja vilat i përkasin asaj. Në video ballafaqohen dhe dy efektiv të policisë, policët i kërkojnë palëve të qetësojnë situatën dhe kryejnë shoqërimin e tyre në rajonin e policisë për denoncimet për kartë.